Viti i ardhshëm mund të jetë një vit kyç për zgjidhjen e kontestit të gjatë mes Greqisë dhe Maqedonisë që ka të bëjë me emrin. Lajmin e ka bërë të ditur gazeta greke Katimerini, që citon burime diplomatike nga Brukseli dhe Washingtoni. Sipas këtyre të fundit ekzistojnë shanse që çështja të zgjidhet në periudhën mes zgjidhjeve lokale që do të mbahen në tetor në Maqedoni dhe atyre presidenciale në vitin 2019. Shpresat për një zgjidhje u ngritën pasi kryeministri socialdemokrat Zoran Zaev krijoi qeverinë qershor pas muajsh të tërë tensioni politik ka deklaruar burimet. Gjithashtu ka nështuar ato një tjetër arsye pse marveshja mund të arrijet, është të kthimi vëmendjes Amerikane në rajon pas frikës se Rusia mund të tentoj të zgjeroj influencën e saj tek vendet e dopta si Bosnjë-Hercegovina. Si pas Katimerini, zyrtarët Amerikanë kanë vën re kthimin e pragmatizmit në Maqedoni dhe shteti është i përgatitur të bëj kompromise dhe koncesione. Diplomatët perëndimor nuk i kanë bërë presion as Athinës as Shkupit për të bërë koncesione në këtë fazë dhe të dyja palët ishin këshilluar të shmangnin deklaratat publike për të mos ngritur pritshmëri. Por tani synohet që të ndërmerren hapa nga të dyja vendet vitin e ardhshëm dhe që negociatat të përfundojnë përpara zgjedhjeve presidenciale në Maqedoninë në vitin 2019, kur Greqia do të mbajë zgjedhje të përgjithshme, shkruan Matej Katimerini.